të nderuar zonja kryetare, të nderuar koleg. Që prej kohëve të harruara, Europa dhe bota nuk janë gjendur në një situatë kaq të vështirë, e njëkohësisht kur janë hapur disa fronte që rrezikojnë stabilitetin global. Sulmi 24 shtatorit, sulmi terrorist i një grupi të armatosur dhe kriminal nga Serbia në territorin e Kosovës, sigurisht që kishte qëllim primar destabilizimin me armë, por njëkohësisht dhe cënueshmërin e institucioneve të Kosovës. Vetë pavarësisë saj, një pavarësi e arritur me shumë luftë, me gjakun e dëshmorëve, që i shtohet njëkohësisht edhe i fundit në listë, polici Afrim Bunjaku. Një fije holle i pandashme i ndan gjitha konfliktet, e ndan njëkohësisht dhe sigurinë e Europës dhe stabilitetin e saj gjeopolitik. Fuqitë e barutit që përpiqen të rindezin për të ndryshuar kufin, sidomos Ballkanin Perëndimor, e që janë hijetë së djeshme përculuese, një rajoni që meriton paqen dhe integrimin Bashkimin Evropian dhe jo rikthimin e fantazmave të një shkuare të turpshme dhe as pak krenare, janë mesazhe që diktatori që nisi luftën në Ukrainë kërkon dhe lobon. Do të mjaftonte kaq që politika jonë të ishte e përbashkuar në këtë akt, në pak minuta, për dërguar përpara interesin ton kombëtar, interesin e Shqipërisë e shqiptarve, përpara çdo interesi të vogël partiak e çdo ego personale. Njeriu është ajo çfarë bën, e ajo çfarë e jo ajo çfarë thot. E dëgjova dhe ministrin e jashtëm ta thoshte sot këtu. Po ne kemi dështuar në këtë pikë. Ministri sot dështoi përsëri, duke e quajtur Kosovën çështjet politikës jashtme. Ne kemi dështuar pasi kemi folur të gjithë me shumë dashuri për Kosovën. E kur vjen puna për të vepruar në interesin e saj, për herë kemi qenë të zënë që ta bëjmë atë çfarë thot partia. E ja, jo atë çfarë thot interesi jon kombëtar. Kemi qenë zënë kush e përdor atë për politikën e ditës, kush zihet se kush ka rezolut më të mirë, kush e do më shumë kombin me fjale, me retorikë. A thua se edhe dashuria varet nga oratoria, varet nga elokuenca, varet nga gjatësia e fjalimit, po jo nga aktet. A dhe dashuria matet ndoshta edhe me rreshtimin, mbas qëndrimit liderit që foli këtu un, të paktën 50 herë në fjalimin e tij. Për te elokuencës, të retorikës që kullon atë dhe dashuri, kanë rëndësi aktet e veprimet. A e ka luajtur qeveria Shqipërisë rolin e saj që ja dikton kushtetuta e vëndit për qënë kraun e Kosovës e Shqiptarve? A nuk ju duket shpesh që përfajsus të qeverisë nuk dalohen fare nga këto emisarët e posaçëm që janë shtuar shumë kohët e fundit e që fillojnë negociojnë për historinë e Kosovës e një kohësisht për të dhënat e të shkuarës saj kur as nuk e njohin këtë histori? Ky është qetësimi opozitës sot. A janë qëndrimet zyrtare të Shqipërisë e përpjekjet diplomatike të saj jo vetëm para 24 shtatorit, por në vijimësi, në favor të saj e të stabilitetit rajonit. Ndërkohë që debatojmë këtë sallë, ne ende nuk kemi parë një qëndrim të fortë, të vendosur, të pacënueshëm të qeverisë shqiptare në lidhje me sulmin terrorist të 24 shtatorit. Ende nuk e kemi lexuar një deklaratë që vendos interesin kombëtar në pacënueshmërinë e territorit të Kosovës, në të drejtën e Kosovës për të administruar, për të kontrolluar, për të ruajtur çdo centimetër katror të territorit të saj, në publikimin e provave, fakteve dhe çdo të dhënë tjetër për një hetim ndërkombëtar të plot. Qeveria shqiptare nuk ja lejon dot vetes luksin e dy anësisë, e keq kuptimit dhe teorisë së bashkëfajsisë e bashkëvuajtjes, sepse ngjarjet e 24 shtatorit, përveç se janë akte terroriste, janë njëkohësisht edhe një paralajmërim për të ardhmen e rajonit, për sigurinë, për atë që është Evropa sot e për atë që do jetë Evropa nesër. A ka rendur qeveria nga vrapi me një frymë për një rezolutë që mbron luftën e UÇK-s nga akuzat fallco me të drejtë, tek vrapi me një frymë për të folur si gjoja mbi palët për debatin Kosovë-Serbi? Ky është konfuzioni tipik i atyre që qeverisin me moton, themi atë që nuk e bëjmë dhe bëjmë pikërisht atë që nuk e themi. Konfuzioni tipik i atyre që kanë komplekse ndaj më të madhit, ndaj më të fuqishmit, që kanë frikë nga to, e nga ana tjetër shkelin me këmbë këdo që është më i vogël, këdo që nuk ka fuqi. Ky besoj është dhe rasti që ka ndodhur rëndom kohët e fundit. Shqipëria nuk e ka asnjë peshë
që rëndon mbi supe, nuk ka asnjë hije të së dieshme së të shkuarës që të mohojë të vërtetën e të sotmes. Dhe askush që e përfaqëson sot Shqipërinë nuk duhet vazhdojë me asnjë agjendë interesi personal, po agjenda të interesit kombëtar. Kjo duhet na udhëheqë në rrugën tonë, jo vetëm këtë seancë, por dhe në menaxhimin e të gjithë marrëdhënieve, por edhe të krizës në rajon. Për këdo është shumë e qartë që sulmin veriun e Kosovës nga grupe terroriste rrezikon destabilizimin e rajonit për interesa qartësisht jot Evropës. Dhe së dyti është sulm i një shteti ndaj një shteti të pavarur, ashtu siç e njohën dhe të gjithë anëtarët e Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës pak ditë më parë. Për vite me radhë, Kosova ka paralajmëruar që interesi i qeverisë serbe nuk është dialogu, po zhbërja e tij, është zhbërja pavarësisë. Sulmet dhe veprimet e qeverisë serbe po japin drejt Kosovës. Prandaj ne sot duhet kërkojmë së pari që të hiqen gjithë masat ndaj qeverisë Kosovës, duhet kërkojmë sidomos mbas zgjedhjeve të 24 shtatorit për tendasive politike që kjo të ndodh më një herë, kjo të ndodh sot. Prandaj fokusimi i Shqipërisë në mbështetje të institucioneve të Kosovës, duke mos kërkuar largimin e tyre nga veriu i Kosovës, por në të kundërt, mbështetja e institucioneve legjitime duhet jetë prioritare. Si do ndiej qeveria shqiptare, nëse themi përfaqësues të Kosovës apo ndonjë shteti tjetër do vinin këtu e të thonin, meqense krimi organizuar e korrupsioni kanë zënë vend në Shqipëri, le të vi BE-ja ta drejtojë Shqipërinë. Meqense politika është e paft që të bjerë dakord qoftë edhe për një çështje të politikës ditës, le të vinë ndërkombëtarët ta marrin atë përsipër. Ne nuk jemi këtu për të martirizuar askënd, por kjo përpjekja për të dukur si martir, sepse nuk na pëlqejnë kritikat, kjo taktika e vetë martirizimit është sjellja e kujdo që përpiqet që të fshihet pas retorikës e demagogjisë. Kur themi qeveria ka zhvendosur rëndësinë strategjike të Shqipërisë, e kemi fjalën për mënyrën se si janë qasur raportet me Serbisë e Kosovës, si ka mundësi që harxhohet kaq shumë frymë, energji, përpjekje diplomatike, kaq shumë fjalë, më shumë kundër Kosovës edhe sot më të fjalim se kundër Serbisë. Si ka mundësi që vetëm ky Albin Kurti e përdor ka këtë nacionalizmin për tragjedinë folklorike dhe nuk e bën Aleksandër Vučić, sa i është burri mirë. Si ka mundësi që vetëm qeveria e Kosovës nuk e dashka marrveshjen, kurse Serbia e do patjetër e nuk largohet nga tryeza. Si ka mundësi që nuk flitet për Serbinë, po flitet për Kosovën. Problemi sot qëndron se ne kemi një garë të pakuptimt se kush është më i pëlqyer në Kosovë, kryeministri i Shqipërisë apo kryeministri i Kosovës. Ne kemi një garë të pakuptimt sot se çfarë ndodh me profilet digjitale, me komentet në Facebook, fjala Facebooku përdor të paktën 50 herë këtu. Se ne kemi një garë sot se kush janë më të suksesshëm Facebook, patronazhistët e PS-s apo trollet e Albinit në Kosovë. E kjo nuk duhet ndodhë, kjo nuk duhet tolerohet, sepse kjo seancë këtu, që ishte për të dënuar, i kujtoj gjithë deputetëve, sulmet në territorin e Kosovës, e në veritë Kosovës, deri më sot, e deri më tani, pak debat ka prodhuar, qoftë mbrojtjet Kosovës, qoftë për dënuar sulmin. Gjestet elektorale, qëndrimet sporadike, qëndrimet që vetë se unë i ditë gjitha, e kushdo tjetër e ka keq, i kanë bërë dëm kauzës kombëtare. Përdorimi i flamurit kombëtar si plaçk, sa herë që kemi fushata elektorale, po ndodhë së fund mi rëndëm, e patriotizmi për festa është bërë e udhës vitet e fundit. Pa keni dëgjuar në herë në 10 vite në këtë parlament Shqipërisë, që ne të kemi një seancë, se çfarë agjende ka përparuar qeveria shqiptare për antarësimin e Kosovës në NATO, çfarë agjende ka përparuar qeveria shqiptare për njohjen e Kosovës, por një kohësisht edhe për procesin e antarësimit, për aplikimin e saj, për hapjen e këti procesi. A ka kuvendi Shqipërisë një debat vetëm në 10 vite për këtë? Unë besoj që në gjithë që sot, ashtu si që u përmënd rëndom në këtë seancë, duke filluar nga filozofët e shkrimtarët, duke u cituar e keq cituar të gjithë ato që ka thënë opozita e kushdo që mendon kundër qeverisë, sot duhet kishim një fjalë të gjithë në këtë kuvend për dënuar sulmin, ta kishim lënë luftën politike, po fatkeqësisht nuk e evituam as sot. Faleminderit. Fjala për zotin Bledi Çuçi, 8 minuta, përgatitet zoti Sali Berisha.